Po vëzhgoj gjithë lëvizjen e qytetit, të gjithë që janë me makina, po ndërkohë jam ulur tek një ndër stacionet e autobuzit të kombinat kinostudios. Dhe në fakt kam një bisedë me Letën. Leta është Faturino. Kaq kam informacion për të. Për të tjera do më duhet që t'jem edhe unë një pasager i autobuzit të linjës të kombinatit për ditën e sotme. Kështu që të rallë në Real People, bisedu dhe a kemi ndër të pak të atë zonja Faturino. Okej. Okay. Në morin e profesioneve të ashtë të quetura burrash, ka edhe gra që çdo ditë përpiqen të sigurojnë të ardhura për familjen e tyre. Epse jo për të rëzuar ndoshta edhe disa stereotipa. E tillë është edhe zonja Leta, një zonjë mbi të 60-tat, solare, plot energji, e cila do të na flasë për punën si Faturino në linjat urbane të kryeqytetit, por dhe për dashurinë e saj për komunikimin e përditshëm me pasagerët. Si fillove faturinë? Unë fillova faturinë se më smur burri. Edhe fillova, edhe kisha ndër qef shumë që të punonja një faturino. E ke patur gjithmonë? E ka patur gjithmonë qef. Çfarë thua? Punonja faturino. Po se të pëlqente të punoje faturino? Qef faturino se mirësh me shumë pasagerë. Në lokal, mirësh vetë me klientat e lokalit. Këtu, ke hynë fëmijë, hynë të moshuar, hynë të rinjë, hynë të reja, më kënaqin për Zotin, me respektojnë pa mas. Vërte. Ka dhe njës pa edukat, po shumicë janë edukat. Oke. Okay. Kur është momenti kulminant i një faturino? Jo tani që ndalojmë të stacionin e? Po, tani duhet të rishë shumë njerëzme. Oke, okay. Që ndrojë të njerëzve nuk do të bezdisë shumë. Hajdeni, zemra, hajdeni. Lej ka bonet lutëm? Po. Ti ka bonet pa hajtë. Jo, jo. Ka marrë për në sela. Po të s'kena? Ka në shtipa. Se mbanë më të leta? Po, mbaj, po. Mbaj, si se mbaj. Urdo në zimra. I fiksoj njerëzit, o pasaj. Edhe e ke fiksuar që zotria mbanë abonë. Po, po, po. Nuk mbanë, nuk merë bilet. Po, po. Shumë i fletë gjithmonë njerëzve, zemra shpirti? Zemra shpirti. Po, pse? Edhe shumë më thonë këto. Më që femre i këshu, s'ke asinat, as di prej gjatë të rejqë të beshë. Po që me zemrë të rejqë, të imon? Po s'ka mirë dhe me zorën punë, vetë kam desho ka mirë. Me ja shumë të respektuar, shumë të mirë për mua. Gjusë më lafi më të rejqë si njeri imon, qërë ka i këtë rejton, qërë të tha? Po ja s'kam lejkë, thot a i, s'kam lejkë, këma kërkon në lejkët. E më thonë mua, po s'kemi lejkë, nësë ta gjim punë, a i velia, me zemrë, që faj kam unë, jam punëtore, e them. Ditë në dytë, pasaj vim prapë. Them, më kini lejk, zbrisni, o lutër, zbrisni, o them. Po që në zbrit, vetë ti në zbrit. Po më zemër, unë bej punë, them, nuk u zbrit se u kam i natë. Se ka rase që kërkojnë për shumë, që dinë edhe pa bilet. Pa bileta, po. S'kemi punë, po, nuk kemi punë, po. Po, s'kam që bej, se s'kam punë ata mua, unë e kam e normë, bileta. Se kështu e keni punën me normë? Po, me normë është. Sa është norma jota? Po, unë duhet bëjsh 10.000 e këshu. 600 bileta duhet bëj. 600 bileta po, në turnin tënë? Po. Sa orë punonte? 7 orë, 7 orë e gjysëm. Mm-hmm. Po s'ka janë ditë me abonem e libreza. Se njërëzit ka filluar që të marrin më shumë abone? Po, jesh më shumë abone e libreza. Vetëm abone dhe libreza? Abone e libreza. Po qëfar nuk e përdorin të rinjë të autobuzin shumë? Po e përdorin ato po kalli shumë abone. Abone studenti? Po, abone studenti. Shumë janë me abone studenti? Po, janë abone studenti. Ti vetë e përdorë autobuzi? Po. E përdorë? Po. Ke pas lëvizur me autobuz gjithmo? Kam lëvizur, zemrë, kam lëvizur. Kam lëvizur. Mirë një abone edhe unë, abone mirë një. Qa do bënja? Abone. Pra edhe ti vetë, i kuptonë atë e kur marrë po, një abone? Po, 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 po. Po se merë abone? Êshtë me ekonomike? Me ekonomike, aboneja. Sa shu duhet që kosh 400 vish, i thonë 800. Por neve s'kemi leverdin, ne si faturino me libriza me abone. Se ne kemi me bileta. Sa shkon paga shumë një, paga një faturino, ja? Shkon, unë që punoj, për shumë unë ka shkua 500, 600, ka shkua. Por nuk lej njeri u shkoj këshu, he me zemër, he me shpirti, he. He, ti e di që unë e kam enorme. E mjapin gjithë lejke, po,
kur i këshu aman, si le të zëmërohen, si le të zirem, njëra me tjetër. Po nëse nuk e kap normën ndo një ditë? Se i vetë ati Bledi e ka shumë njeri mirë, shumë i respektuar. O Bledi the po s'ka bon, a shumë mërë dhe Bledi s'ka bileta. Më shumë rëzitë, se do dalin biletat. Më mbarën këshu me, po shumë njeri mirë, shumë i respektuar. Por hip në Europë, që e njerë? Po, i kërkoj biletën edhe nëna ime tjetë. Edhe nëna jo dhe tjetë? Po, tamam, edhe nëna ime. E kam nërë në shpi. E kuptojnë ata? Po, të rrugë ura, po, të rrugë ura, po. Po, e kam bërë në shpik, tu e kam pësa gjeje si gjithë tjere. Po, s'ka shumë s'me... Jo, asnje. Asnje për njeje. S'ka miq këto. S'ka, në shpik ka miq këto asnje. Po, po më për para për shumë, banën ti mënd, bënin, fusnin faturin atë shu njerës me misi në autobus? Për para po. Për para, para po. Po pse për para po? Për para që kishe levdi që vjetnin në faturinat. Po pse si vjetnin faturinat? Vjetnin faturinat për shumë, ti mi e biletën mua, se mi e biletën dhe thë. Nuk e merë biletën ti. Faturina merë e shetë prapë. A, pra shetë të njëtën biletë? E shetë të njëtën biletë. Edhe merë lejkët. Po në këtë gjenë nuk e bëj, kam thënë aty e sur të vdesë këtë gjenë. Sa, në zirë dhe shumë para një faturino duke bërë këtë metodë? Po, në zirë, si zirë. Si për shumë odi ke shokë, ke miqë, i thua, ajde me mbaj biletën. Edhe marim faturinat, i kanë kapur edhe në firmë, kapur në dy veta. Gja me kreqe. Shiko, se ti edhe punën të ndë më përpare, si kamarierë, e ke patur po. Punë që merje bakshish. Po, po, lën bakshish në autobus? Lën bakshish. Merë një kin lekshen, kuar merë, bo ti për vdes një ditë, të thonë, merë një kin lekshen. Merë një kin lekshen. Të mbajnë mënd, pasagjerët? Po, si s'më mbajnë, sa ju në ndoj njerë kur mungoj, ku je më e zemë, s'kemi parë në ku je? Se na i bëna i njërë autobus dhe parë, njërë të dytit, shkoj njërë të tretit. Ato ku je më e zemë, në thonë, të ishe e smura, kështë burin e smura. Kam një knajsi të madhe për pasagjerët. Ka rasti që lodhesh për shumë leta? Lodhesh, se stresohesh një ditën se çfarë fjalë do të thuash ti, çfarë fjalë do të thotë tjetri. Po nga ata që sillen keq ka? Po mua s'më kanë, kam dëgjuar për këto që sillen keq, po unë u vete u marr fëmijët tua për këdhe, u ashu, zemra, shpirti, sa mirë ti që ke fëmijë shumë. U them fjalë më të mira. Se ka dhe gata që... Po, ka, ashu... Ka... Nuk e respektojnë faturinë. Po, ka shumë, jo, ca. Zire me faturinat. Sa fëmike? Një qunë e ngocka. Një qunë dhe një gocë? Po. Kur i ke thënë atyre që do purgjosh faturinat? Qërë kanë thënë? Shumë mirë me mami, ku duash? I e zonje punës, puno ku duash. Po i kisha shumë kjef që të punoj e faturinat. Shumë punë e mirë, thash në kalenë për shtypje, po, duart në ujtë si ke. Faturinat nuk është vetëm punë, nuk është punë dhe aqe letë. Vërtet takon njerës, po ka raste që ndodhin dhe incidente në autobus. Vjedhin. Po them, zemra, hajdeni brenda se hajdutrit këtu i kini. E dallon ti dot një hajdut? I kam dalluar atash, gjithë hajdutët ju. Nga i dallon një hajdut? Ata rrinë këshu në dera. Ja, rrinë këshu, ja. Po zemra, ma i pa bonen këtë. Ata shëgojnë, nuk e kanë me në zemra, pa ty po të flasë. Ata shëgojnë, ke e ketë vjedhin. Kam vjedhur protovol, kam vjedhur këshu abonel, gjera, qar gjenë, çantën në autobus, i kam vjedhur. Edhe u them, kur do i pasagjerive? Mos rrinë aty, që rrinë gjithë aty në dera. Hajdeni këtë, them. Vjedhin shumë, janë shumë gjepista. Shumë gjepista. Ke shpëtuar dhe njëherë dhe një person që ka qenë duke u vjedhur? Unë nuk kam shpëtuar, por një shoku im aty. Po? Tha, unë e pash më ti në faturinë, thamë, për nuk thash duhet se më rrinë të ju. Po se stoshe më i zemër, thash, se nuk thoshe të janë. Se kanë frikë nga gjepiste. Kanë frikë nga gjepista, në rajë, thonë, në brasi, në... Kanë frikë nga gjepistat. Po një marë me të mire, nuk më ka thënë gjysë më lafi njëri të më ofendoj, jo të më shu, jo, asë një. E më ka lënë një përshtype tja zakonshme. Ja vlen të lëvizësh në përqytet me autobus, ti vetë si me ndonë? Shumë mire. Se ja vlen të lëvizësh me autobus? Vlen këtë bësh, vetë me njërës këtë bësh. Po, unë për shumë që duat të shkoj diku, mund të shkoj shpejt me autobus? Autobus. Si ti trafiku, këta shkoj shpejt, po vashë trafiku e ngarkuar në vetë në vend. Të rejsim pas e këto, ne do shkojmë në punë, trafiku nge ngarkuar, ku të shkjo. Thonë, më faturina foli shofet, po që ti pra shofet, dhe më në shofet, më gjonë mua. Që është trafiku, nga të kaloj shofet, trafiku i ngarkuar. Si është mardhënje e shoferit me faturinën? Mu asë më lidhë fare me shofet, vetë mi mbjes, asë më qikë. Mi mbjes i thëmë kur vete, mi ru pafshim kur ikëm, asë më lidhë fare me shoferit. Unë e kam punë vetë me pasagjet. I mbanë mund që të gjithë leta të ashtë, kush shërë kush dole. Bëj kontrollin e përgjithshëm. Lej ka bërë në zemrë, a bërë ne i këtë me zemrë, a bërë ne. Po, me zemrë i me po.
Historia e Letës na tregon se shpesh pas një buzqeshje apo një energjie në dukje të pashtershme, fshihet një pikë dobët, që njëkohësisht shndrohet në motivin kryesor për të qëndruar i fort. Problemet fizike të bashkëshortit e bëjnë atë të punojë si faturino çdo ditë të javës, pa asnjë ditë pushim. Lasin e spektakël. Është i parësuar nga këndës. Dhe mbi e këndës. Kjem pa në vetë me familë? Në vetë me unë, mbaj burri. Burri 60.000 lekë me pension. E 62, unë po më shpunojnë a këtu që mund bëjnë unë. Jam 65 vjeqë. Punoj këtu që të nxirë lekët, mos jashtri dorën tjetrit. A da fitimet për mille nuk duha të ambaj, jo, më i zemër, mëse ki për ofendim ti, më duke si... Unë i dorëzoj ati edhe fitimet, mi grisim bilejta ata. Në favor ti me shtë edhe ajo, për që nuk mbaj asë gjysë më leku. I kam thënë edhe atyre, për më gjithë gjysë më leku, unë duha të braz veten. Tur për njërë të vjedhësh, gje me kreqe që vjedhësh është. Se vjedhin njerëzit? E kam bej sa të vjedhur. Se të punon faturino. Po çan hall me zemra i po punon 16 orë, pse duhet diellin? Një faturoni punon te 16 orë. Je zin te rroga 800-900 mijë, pse duhet diellta? Se nuk ngopet. Po si s'ka vetë diellesh është më mirë? Jo, absolutisht jo. Po. Po prandaj them pse e bëjnë. Thashë unë e di sikur vetë mbet kanaç edhe nuk diell. Punë është edhe ajo. S'është për ofendim pastruse, s'është për ofendim fare. Të kanë ftuar për shembull, duke qenë se e shohin që ti sillesh shumë mirë me pasagjerët. Kanë ftuar linja të tjera që të punosh në një linjë tjetër? Më kanë thënë. Në Kamzë. Në Kamzë. E po e kanë në linjë Kamzë, kanë ngelë lënë fitime, ngelë lënë ashtu, po është ajo që dorëzosh lekët fushkruja, ku nuk më thaj. Edhe prandaj nuk e pranove. Po unë atë ku shkoj fushkruj, se është me dy turne, thaj, nuk të lënë një turnë. Nga e zgjodh, pse e zgjodh këtë linjë? Më pëlqej shumë kjo linjë. Kam edhe shpinë aty në Ishparku dhe më pëlqen shumë. Edhe je rehat? Po, shumë rehat jam. Njerëz të respektuar, më respektojnë. Ka shumë gra të tjera që punojnë faturinë? Nuk ka shumë gra, unë bëj thirrje gjitha grave, puna më mirë se faturinë nuk ka. Po pse nuk ka gra që punojnë faturinë? Po këtu me zemër çfarë ka? Nuk na ofendoi thon, po kush ofendon me zemër ja unë po bëj 6 muaj gjys mullafis më ka thënë. Vet respekt e kam parë. E nuk më pritet të gdhiet të vinë pasagjerët. Për Zotin, nuk më pritet. Mi mbjes të ta, mi mbjes zemra, këshu. Unë të më zemra, ku jo shpirt, ku je mua? Më thonë, moj teta, që e ka që e mërë ti? Themu, që kam të mërë? Me shaka ta, ta shemi shumë kënaqë. Kush fiton më shumë, dhe ndoshta edhe në një dhuratë, ose kush jet më shumë bileta, një zonjë apo një burë? Një zonjë. Një zonjë, edhe fitime një zonjë ka. Vërtet? Po. Po pse? Mua mbetën 12-13 mil lekë, këta thonë gjithë më ngele. Si ka mund të jetë shumë, thejmë, si ka mund si su ngele në tyre? Se unë për ditë 12-13 mil lekë më ngele. Ti punon nga e hëna në të hënë? Unë punoj pa pushim fare. Nga e hëna në të hënë? Po. S'ke asë një ditë pushim? Asë një ditë pushim, pës duhet bëj vetë. Pse? Duhet të rrime pasagjerë, të fënaqim, ditë në punës e marë, lekun e marë. Kur është ora që ka më shumë pasagjerë? Nga ora 8-9 kështu. 8-9, bëhet full? Po, po, ka njerëz atyre. Ka njerëz, po trafiku i ngarkuar, ngelen aty, bejllat, faturina atoj të gjenin papunë. Sa është numri më i madh që ke patur në një autobus? 120. 120 bileta në një? Po, po, po. Çfarë thua? Po, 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 jo. I kam edhe aty që nuk janë bllokët. Jo. Jo natë. 100-120. Po, po. Në një rrugë, vetëm në një rrugë. Në rrugë, vetëm në rrugë me zemër një rrugë. Po, po, kam rrugë, ka, kur s'ka pasaj, kur shkojmë në mjesë, në 7 bileta, 8 bileta shkojmë për la, që janë gjithë me libreza me abonet. Sot sa bileta kesh, bileta kesh ndërë? Sot që ta 470, 13 mile fitim. I rrisim bileta firma aty. Jo, 470 e kjo rrugë që kemi për ne? Jo, jo, them, 8 orë që e kam, 7 orë, 7 orë më bje, 7 orë më bje. Pse nuk hypin më njerëzit në autobuzaj shumë? Sipir me zemrët se s'ka shumë kushte, thonë autobuzi, s'ka bjerë e pa pastër këtu në autobuzi. Se me zemrë a bjerë, bëhemi shumë njërës trafiku i nga kuarë, thonë, ku të shkojmë, thonë. Vjen era autobuzi? Ka raste? Po kam me zemrët se ka njërës, vlas. Ka njërës që janë vetë
që nuk e ruajnë higjienën. Po, po, nuk e ruajnë higjienën. Bire keq edhe unë si faturino, them hapni dyert, hapni i vete ati faturinës, hap ajrën kondicionuar se bire keq. Kjo është fundi stacione? Se diku jemi këtu. Jo, jo. A? Jo, jo, nuk është fundi stacione këtu. Po, kjo studio. Kino studio? Po, kemi mbritur në kino studio. Unë bëj tufinë, pasaj më vjen se bëj rrugën e tufinës. Çfarë thua? Bëj rrugën e tufinës. Të ka ndodhur ndonjëherë për shkakun që shoferat kanë pirë? Jo, jo, unë në turnin tim os më lidh fare me shoferat. Ja, kaq këtu edhe as më lidh fare. Çfarë punë bën tani Leda? Unë tash i kthej shtëpinë. Në... Ja, shtëpi këtu i shikon biletat, ai shikon. Okej. Okay. Këtu. Ne. I shikon sa bileta ke shitur? Po, po. Okej. Okay. Si a kalon mërqun, a je mirë? Mirë, si duke shti. U lodhe? Pa. Leta është punëtore? Super punëtore. Vërtet? Pa. Kur shetë më shumë bileta nga gjithë? Si ka përët malë. Leta? Leta ka sukses? Ka sukses. E mbanë gjithmonë vetën Leta? Kujdesesh për veten, ha? Po, e kur mbajnë atletet pisun, oh, mbere pisa do thonë me zemër, pa nuk rrie pastër dot faturin. Po pse më zemër them, çfarë ka i mos rrie e pastër faturin? Se për faturinën çfarë mendojnë që s'duhet rrie pastër? S'duhet rrie pastër thon faturina, thot. Të ngjaj tamam si faturin, ti ngjan si kur do të shkosh në dasmë, më thon me zemër. Se ka raste që thon edhe kështu. Po. Se mbajë më zemër si të rrie, them me palara, me të grisura. Po pse mendojnë kështu punën e faturinës? Pse mendojnë? Po diun pse mendojnë? Ma pëlqen të rrie pastër, të rrie. Aha. Po shoqet e tua për shkak të paraqykojnë që ke bër, ke filluar punë si faturina? Jo, nuk më paraqykojnë. Asnjë. Jo, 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 jo. Bravo, më thon, bravo, më thon, bravo, çdo punë është nder, jo gjunati paraqykoj. Jo, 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 asnjë nuk më thotë që ke bër as. Mm-hmm. Bravo, je zonja, më thon, bravo, je zonja, se në këtë kohë tu nuk hyre faturina me këta njerëz që ja bën kështu. Në përgjithësi ne jemi të sjellshëm si popull. Shumë të sjellshëm po. Të vërtetën. Ka edhe pasjellshëm. Nuk janë gjithë sjellshëm. Po pse ke ka të pasqellshëm? Ka të zgjidhet njëri me tjetrin urban, të ofendojnë gratë njëri me tjetrin aty pasagjerët. Jo se më shtyve, jo se shtyra, jo. I qetëson ti këto? Po vetë jo me zemër çfarë ke thënë burrave, çfarë keni me zemër çfarë keni thënë jam grua. Sa kishe shitur deri tani? Sa di se ja shitur këta, i shofi nuk intereson fare, un vetë këta mi ja shu pritë. Vetëm vetë këta ti thon. Po. Aha. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që gratë zihen me njëra tjetrën po, po, në autobus? Jo me shtyrë, jo të shtyra, jo të shtyrë në urban. Kush debaton më shumë, gratë apo burrat në autobus? Gratë. Kush zihen? Gratë zihen më shumë? Gratë, gratë. Jo se me shtyrë, jo ti bie të keqja, jo. Më zemër them, mos i thoj shoqes bie të keqja në këtë mënyrë kështu. Po bie herë më teta më thon, më bie herë. Po jo më zemër mos ja thon në këtë mënyrë kështu. Po ti ta da provë se ose të ke që bia jo thot. Çfarë bash? Vetëm për shkak të higjienës edhe aromës janë zënë. Higjienës, po të higjienës. Edhe u shtyën thot ku nuk e mbaj kurris këta thot unë. Po më zemër thon mua, liroju pak më këthe, themi mos e mbash kurris për këtë bëjn debate. E u vete me të mirë me ashtu ça tu bëj. Ti qetësoj pse ai qetëso. Ka raste që të kanë ndodhur për shembull, duke qenë se debatojnë ato me njëra tjetrën, që të ketë konflikti të jetë zgjeruar më shumë. Jo, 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 jo. Asnjëherë. Të ftosh për shumë policinë. Jo, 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 jo. I mbyll vetë gjëra. I mbyll vetë. I mbyll vetë. I mbyll vetë. Shpirti ti, zemra ti. Duke i thënë shpirti zemra. Po, po, vetëm ashtu ish i qetëson, ë? 10 ditë shpirti zemra që ndonjëherë i shkel pa dashja, më fal më zemër më fal. Po jo më tet as ka gjem ton na shkelë, po s'ka gjem më tet ajo. Më ngelet ashtu kur e shkel pa dashje. Ato jo më tet as ka ndonjë që na shkelë. Po si ja bën që je kaq pozitive, je sjellshme, kujdesesh për veten. Për Zotin nuk e di. Dhe ato më thonë sa e mban vetën o grua, sa e la rrisistë që i mbaj atletet e bardha, sot e asim i ka shkejrë vetë, e la i në lavatriqë. Pas e së është një gjeni këtë vetë unë e palarë në ty, ti pastër i mirë unë si zhullet ditë, pes biletën. Të pëlqen që je zonja e vetë me në punë? Më pëlqen shumë. Të pëlqen, e? Më pëlqen. Se? Nuk e di. Të mbaj në plëm të dorës? Për Zotin, në plëm të dorës. Ska. Të mbajnë në plëm të dorës, po, tamam. Ti e vetë zonjë, po në autobuza ka edhe ngacmues, edhe manjak seksual. Po, ka me zemrë, po unë, e me zemrë, e me zemrë mande, që ka që shtruken, zemrë mande, e me zemrë, unë jam në natën dhe me zemrë, po jo me të ta jo, po sto jam në natën dhe tjere, mo i ti më thonë, po ma bënë qepin, jo, dhe po jo me zemrë, nuk se jam e... Se ka raste që të ngacmojnë edhe ty? Nuk më ngacmojnë, po shtyën, këshu një me tjetë, gocat e reja,
E vetë jo zemër mos u afro. Gocës me një zemër mos u afro. Pa me teta pa dashi u afro. Jo zemër që zirësht e më këtu kur jam unë. Se ka edhe këshu që... Ka edhe nga këta? Ka. Që janë pervers? Po, po. Tamam. A e një të gjithë qytetin t'i leta? E njëm, po me 32 vjetë këtu, i njo. Njerëz kam përma kamarire, më respektojnë, i kam thënë. Unë po voda, unë duhet mbytëm, se unë me njofin gjithë. Edhe për sa vite del pension? Kam dalë pension, zemra. Ke dalë pension? Kam dalë një 65 vjeqe. 65 vjeqe, qërë thua? Po, 65 vjeqe. Dhe punon këtu, pavarësisht se ke dalë pension? Do punon gjithë atë bëjmë 80 vjeqe. Qërë thua? Po, zoti për para, më përqej shumë faturinë. Po nuk lodhesh asi, he? As njëre, këto më tonë hullu me zemër hullu, as jam lodhë farë, nuk e di zoti që bëjmë. Po pse ti mendon që duhet shtohet mosha e pensionit? Të shtohet, unë nuk kam fuqit, po nuk jem 80 vjeqe. Ne më shumë më lodhen këto të rejat kur i shoh. Unë jam ndej më pas si ngjitet këto, sa është urbani kështu me shkallë. Si gocëre u grua, them këto dy më ka dhënë zoti fuqi. Më pëlqen shumë ky zanat e zoti fuqi më ka dhënë. Nuk më pritet disa deri në mëngjes ora 4:30. Po në pjesën tjetër të ditës çfarë bën ti për shemb? Unë ndej te fshi, laje, i bëj uzmet burrit. I dedikohesh shtëpisë dhe bashkëshortit. Po, patjetër. Po. Ti do të bëj uzmet pas i bëra si grua. Olita, po histori dashurie në autobus, ka? Pash një ditë dy gocë, a zirë që një me tjetët. Jo më ke marrë të dashurinë, të rishti në alurinë, qërë kërkini më i zimra, teta ta, kjo më ka mandash. Hajde me tjetën onë, hajde me tjetën këtë zimra. Shërtua? Hajde me tjetën këtu e mora zimra. Po jo në autobus me zimrë, që ka njerës, ka moj teta, nuk e njëpë ti qërë, femër është kjo. Jo zimrë, më shofendo, thashu, më shofendo. E mora me të mirë, me këshu, më bindë. Vajta e putha pasaj. I puthe të dyja apo vetëm njërë? Dyja i kam puthur. Bravo, hem ty, hem ty, thash. Po i tejta, po s'kisha fajun, një thosht, s'kam fajun, një s'kam fajun. Kushe ka fajnë, në vërtet? Ajo që ja ka marrë. Ajo që ja ka marrë? Joj! Pra ka histori të tila pa fund në një autobus? Po, në autobus. Këtë bësh me rdo femër, me rdo mashkull. Po pse më përmend vetëm vajzat që zihen në autobus? Vetë vajzat zihen ti një me tjetër. Jo më ke thënë këshu, jo të kam thënë këshu. Në autobus të më nuk bisedohen ato gjemë, me zemra shkoni në përkapet, mas u shohin publiku këtu. Ka pasagjer, ka pleq, ka... Që si duan ato gjera në autobus. Po pse nuk zihen të punojnë të rinë për shumë faturinë? Shumë përqin roga. E duan rogat më dha. Êshtë roge ullet? Së është dhe që ullet? Duan shumë të marrin. Më e ullit se sa kamarier nuk është? Jo, nuk është të rrëve, jo. Krasuar me punë të tjera? Zirem i me njerëzit, se dhe këta faturinet u bërtasin. Nuk do më bërtitur. A ka ndonjë pasagjer që të mungon, që e shikon, e ke parë çdo ditë për shumë duke hyrë për... Po, i shumë, fila nuk e kam parë sot, e më ku është duke matyre? I njohë gjithë. E kërbim, po ku ishe të ndihem, a ku ishe nuk të pash? Një thot isha në Skrapar, një isha në Korç, një... I njohë gjithë kush është e ku zvjen në urban. Ka raste për shumë që të thonë, vetëm për një stacion jam këtu? Po, shumë ka raste. Dhe mund po mbyllë dere urbanit, i një detyruar të paguan i lek. Po jo, thonë, ja, hajde në kemë me zemrë, hajde në kemë. Po, është shtrejnë? Është shtrejnë, thonë, është shtrejnë, ka të që i lek me zemrë, ne mbi pensionet janë skandale, ku t'i gjejmë ne atonë. A kuptaj. Cili ka qenë pasioni i vogël? Unë faturinë kam patur që në fillim. Faturinë kam patur që. Edhe kur isha e vogël? Po, faturinë kam patur që se shif një që kishu njerëz i tosha, oh, po noi po përpara nuk kemi një gratë faturina. Pse? Po duani më një çuna tri. Nuk kemi një gra. Se ke provuar që të fillosh faturinë? Po, kam punuar, kam vajtur këtu në qendra. Ta nuk marrim grana, marrim vetë burra. Sa para sa vitesh bëhet kjo? Pra 3-4 vjetë. 3-4 vjetë. Dhe i ka më erdi shumë rëndë, kur thonë, ne majmë vetë burra, më ka erdu rëndë, kur u këteva. Unë diva ofenduar, drejt me thënë. Ti majmë vetë burra. Pse unë diva ofenduar? Po që pas më mirë një mua grua? Unë kur dit i këthej lejkë, të që su mbaj gje, su mbaj gje. Mi api 50 që u a këthej, për 50 lejkë, u aprish 50, zemë e masu zëmbëraru, thëjmë që unë kam... Ati do firma lejkës, si kam timet. I marrë me të mërë, për jo, më jo, nuk ka shumë përna theve 50.000 lekë shenë për 50 lekë. Se për mërë zemër i ka firma me të mirë, pasaj binte. Se mërë sa i një nga 50... Kush janë më punëtorë, gratë apo burrat, si pas të gratë janë më punëtorë. Gratë janë më punëtorë. Kush vjedhin më shumë, gratë apo burrat? Burrat vjedhin. Po pse vjedhin burrat? Nuk e di, pin duani, pin raki, pin birra. Po pse gratë që i bëjnë këto s'ka? Jo, unë se di.
burrat i shoqës. Ke nevojë për kushte më të mira punën në një autobus? Po kushte këto kushte janë. Këto kushte janë. Them çik një çoni të ndihmoj gjithë sa ta shumë. Po. Faleminderit. Zemra këtu? Po. Një zemër. Po zemër, po. Një zemëra. Faleminderit. E di për çfarë doja të të pyesja Leta përpara se ta mbyllim dhe ne bisedën bashkë. Është diskutuar që do bëhen biletat elektronike. Po. Dhe normalisht me biletën elektronike i bie që s'do ketë mas faturinë. Po, po, po. Të mërzit kjo pjesë që më mërzit. Teknologjia shumë më mërzit mua. Ku do shkoj? Se këtu jemi posuar, unë janë 10 tjerë, 20 tjerë janë posuar. Po shoferi jo. Vetëm faturinë. Po faturinat, e ku do shkojnë faturinat? Apo mendojnë që s'do realizohet dot këtu në Shqipëri? Zor, me këta... Pse zor? Ku t'ju veta aty me zor e me zi paguaj, no. I vetën 5-6 euro, zemër shpirti e me zi t'a jepi. Me zemër e shpirti dhe s'ta jepi, jo më t'a vendosësh aty me... E, kush. Me... Se realizohet në Shqipëri ajo, si jemi ndërgjesh me shu si që duhet. Ki qenë gjithmonë kështu guzimtare? Guzimtare 30 në jetës, 30 nuk kam bjellë. E kam palli në hapo, ku dojtë shkoj? Të bëj inventar, 500 inventare. Të kontrolloj, ku të duash kontrolloj? Që me ndonë ti për shumë për këto aksidentet që jam bërë me autobus? Shpecia. Nga shpecia? Shpecia, pin, raki, pin, talunta, shoferat. Pin shoferat? Pin shoferat. Dhe ishtë atë shuj, shoferat lem punën, pin, ka rasti që të ka rastisur në njëherë shoferi pak i pirë? Jo. Asi herë? Jo. Po si a bëm po të ra i pirë për shumë? E zbrisë nga urbani, them... Lemiroj policinë, që këshu shoferi është i pirë. Se për qepin e shoferi të bëjnë gjithë këta njërës, që do shoferi. Policinë lemiroj, s'kam frika s'pe njëri. Së vjezë, zbi njëri së mashtoj pëse duhet ke frikë. Qëfaj ka aji, qëfaj ka jo fëmijë, që piti? Mirë, të takojmë dhe të mbyllim intervistën e bashkë. Rofsh. Më kënaqja shumë. Mirupafshim. Edhe të uroj punë të mbar, edhe shëndet për bashkëshortin. Rofsh, edhe u shkoj të mbar gjithë jetë në jetë. Faleminderit shumë. U bëfsh ambasador. Faleminderit shumë, një shumë ndjo. Edhe kujdesu gjithmonë për vetë. Faleminderit, faleminderit. Oh, ne mbyllim edhe këtë intervistë bashkë në Real People. Të radhish të Leta, Faturino janë ndër të paktat Faturino zonjë në linjat e autobusit. Kombinat Kino Studio në këtë rast. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.